Ish-kryeministri Sali Berisha ka folur jashtëkuvendit për seancën që u zhvillua lidhur me arrestimin e Arben Ametaj. Ai deklaroi pas seancës së posaçme që i hapi rrugë spak për arrestimin e ish-zëvendës-kryeministit Arben Ametaj, se për fat të keq ai nuk ishte akuzuar, por prokurori i deputetës të PS-s. Sipas Berishës janë të shumtë emrat në hetimet e spak. Rama jam bathi kur u lexua raporti, e pat vetë u iku. Po. Pat frikë se do e pyestin. Pastaj me zi doli nga sala, gjiknuri, janë shumë aty. Nuk, i diris, nuk keni ide sa shumë emra janë. Klotilda që ne emërterit bënte mandate, bënte amandamente personale për Tiranën e tjerë me radhë. Pra, si të shifni, e vërteta është që për fatin më të keqë, për ta sot i akuzuar nuk ishte Ahmeti, po Ahmeti ishte prokurori tyre. Ndërka që ka reaguar deputetja Partisë Demokratike, Jorida Tabako, e cila ka mohuar sot se në dosin në spak për inceneratorët, ka dhe deputet të opozitës, teksa ka kërkuar mbështetje maksimale për spak pas miratimit në kuvënd të kërkesës për arrestimin e Arben Ametaj. Çfarë po ndodh me inceneratorin e Durrësit dhe çfarë po ndodh me pjesën tjetër të hetuarve në lidhje me Elbasanin dhe me Fierin. Unë besoj që kjo ka qenë një kauzë drejtë e Partisë Demokratike, ka qenë një kauzë drejtë e opozitës që për 6 vite me insistim, me qëndrueshmëri në anën e të drejtës ka arritur që sot çoj përpara drejtësisë 3 ministra të kësaj qeverie. Besoj që ne duhet japim mbështetjen maksimale SPAK-u, duhet japim mbështetjen maksimale dy prokurorëve, të cilët po merren me hetimin.